Gjithëmirë, raportohet se janë zhdukur në fushë Kosovë. Rasti në polici e kanë parashitur prindërit e tyre. Fushë Kosovë 29/2024, ora 9. Dy ankuesit, një mashkull dhe një femër kosovar, kanë raportuar se dy fëmijët e tyre, meshkuj kosovar, kanë dalë nga shtëpia dhe nuk dihet asgjë për vendotjen e tyre, thuhet në njoftim. Fëmijët raportohen se janë zhdukur më 27 orë, domethënë 3 ditë më parë.